Shikues të ndërum, përshëndetje nga Oda e televizionit DTV. Mirë se erdhë në emisionin tonë, syl më të parin ty për të prezentoj. Mirë se u gjetëm. Sulejman Sheshivari, nga në Sheshivari, përshkoj rënë Rez Bala, Muharrem Kadrija. Me lypë anën burimore, për mu është ma drejt mi thonë Mushnica, ose që kemi thonë me herë Mushnica, ose Bishnica, se kanë dy dale. Mushnica, se ka mesh, pe mishit, dhe me thonën, une qatara e zbatojshe që do të me qenë. Edhe masa ne i fillum me dojen zvoni, kur doja, se doja ka jetu një kohë në Budakov, kur është arë këtu, e po më të arsyshme që ma mirë se ne për doj, s'ka. O të kërlitën. Edhe mu ma ka i ke me e kënu me thonë se, këzonën e madhë, kërës më isha une kë, më ke për dytë.